Edirama dhe padrino e tij George Soros e kishin të qartë se unë s'do pranoja kur një aleancë me Partinë Socialiste, sepse ajo ishte një gjë me zezë për Shqipërinë dhe shqiptarët. Dhe u këtë u bëra të qartë në mënyrë të kristalt gjatë fushatës elektorale. Atëherë menduan që të më ndërshkonin pas një fakt bazë dhe dokument. Dhe në këtë mënyrë, dhe në këtë mënyrë, me pengbashën do mund të mbillin çdo vendim kundra jush, kundër demokratëve, po dhe kundër interesave jetike të shqiptarëve dhe Shqipërisë. Çfarë kisha unë me George Soros? George Soros është një monster, një armik i egër i demokracisë në Shqipëri. A është arkitekti reformës me cilën i prerë shtyllën vertebrore shtetit shqiptar. A është arkitekti i monizmit shoqërisë civile në Shqipëri, po është dhe frymëzues në shumë aspekte i narkoshtetit. A është projektues apo rigjallruesi projekteve të Miloševićit për ndarjen e kufive të Kosovës dhe sfundi i Ballkanit Soros. Për të gjitha këto që në vitin 2017, unë kam kërkuar publikisht shpalljen e tij non grata dhe tani, në emër tuaj, do t'i them atij se kjo forcë konservatore në pushtet, një nga aktet e para, është shpallja e tij non grata për gjithmonë.